Nuk janë deputetët më të përshtatshëm për të ngritur këtu e për të folur për dhunën. Po, sigurisht që dhuna nuk është e pranueshme në asnjë rast dhe besoj të gjitha shpjegimet janë dhënë. Dhe ajo dhunë që është ushtruar në komisione dhe e kanë parë të gjithë në kamra, është ushtruar këtu në seancë, unë uroj të mos përsëritet dhe ne të bëjmë detyrën jashtë këtyre skemave. Më vjen keq për deputeten që foli, por besoj shembulli më ekstrem dhe më i qartë se si një deputete dhunon të tjerë. Faleminderit edhe punë të mbarë kuvendit. Ja se janë me...